Hyrja e Luiz Ejllit në shtëpinë e Big Brother VIP Albania 5 ka shkaktuar një rritje të madhe të shikueshmërisë, duke lënë pas shifrat modeste që regjistroheshin para mbërritjes së tij. Ky edicion, i cili deri pak kohë më parë po haste vështirësi në arritjen e rekordeve të sezoneve të kaluara, ka pësuar një transformim rrënjësor në shifrat e audiencës në rrjetet sociale. Në fotot e publikuara shihet qartë diferenca. Para hyrjes së Luizit, videot e banorëve aktual si Kristi, Selina apo Rogerti regjistronin shifra që luhateshin kryesisht mes 80.000 dhe 150.000 shikimeve. Pas hyrjes së Luizit, shifrat kanë kapërcyer menjëherë në miliona, ku një prej videove të fituesit e edicionit të dytë ka arritur në 1.1 milion shikime brenda një kohe shumë të shkurtër, ndërsa videot e tjera luhaten mes 300.000 dhe 650.000 shikimeve. Ky ndryshim tregon impaktin e padiskutueshëm që këngëtari ka mbi audiencën shqiptare, duke e rikthyer vëmendjen maksimale te formati. Nëse klikoni mbi butonin subscribe, do t'ju shfaqen të gjitha publikimet tona. Ju ftoj t'i bëni subscribe kanalit, të pëlqeni videot dhe të lini komentin tuaj.